veçave jeni me programin e Bajramit, ashtu siç e potencuam edhe dje, ne vë urojmë që ky Ramazan të kaluar, domethënë sa më lehtë dhe agjërim të pranuar nga Zoti. Sot ne kemi festë. Njëkohësisht të shfrytëzoj rastin që të gjithë besimtarëve dhe gjithë shikuesve t'ua uroj festën e Bajramit. Pra të dashur miq, unë nuk do të jem sot vetë, me që jam me mjeshtrin në pultin e kuzhinës dhe përsëri për të na befasuar me recetat. Përshëndetje dhe urime festa. Përshëndetje, faleminderit, përshëndetje shikuesve tanë të nderuar. Unë qysh në fillim do t'ju falenderoj për krahin, për sent një ditë e jo e përdiqme, një këzim, një kare, po, shkoj i bekuari definitivisht, po inshallah i presim edhe shumë bajrame tjerë, të shëndetshëm, gëzushëm, të lumtur. Po, bashk me shikuesit ton, bashk me ndjekësit ton. Për çka bëjmë ne pa ato? Pa tjetër, me që Enkas të më thënë edhe këtë program dedikohet atyra, neve sot do të jemi këtu në pultin e kuzhinës për të na gatuar të recetën e sot me mjeshtri, me që ai nuk heziton as sot, për të gjithë është Bajram, ndërsa përsëri ai ka vendosur që të ndaj këtë fest këtu, prej këtu bashk me ju. Vasi gjithë Ramazanin ishim këtu, Bajrami është diçka që me të vërtet ja vlen. Varësisht kush si e përjeton, po. Është vërtet, po, është më së vërtet. Sot çfarë do të na gatuash, me që pak e kemi prishur atë rutinën, jemi mësuar që zgjohemi dhe nuk ham asgjë. Po. Ndërsa tani sot është pak më ndryshe, me që jemi zgjuar dhe me njerë nga një kukër sheqer, ose me njën nga një kafe, dërisa ka ashtë ko, po, ose një mbërësirë, po, në gjami. Po, shumë mirë, vjenë, e hasht një marë shumë, desë edhe hëtish. Isha... Para se të, dhe me thënë, tregosh edhe recetën, paka shumë, si të kaloj? Kjo ditë, me që... Po, të mirë, dhe li, ta shqyqyrë mirë. E ndjenë, dhe me thënë, një ndjesi pak më të veçantë? Po, është pak. Me njerë organizmin e torpedojmë, me bombardojmë, me ushime, me gjithat 28 dit, 29, sot është e 29-ta, është mësu organizmi e merë reflekset e kushtëzuarat pavlore, të formon një asi, nuk e pretë për ne qërbëjmë ashtu është dita, edhe një herë të them gëzuar, qofshit lumëtur për gjithmonë. Tani shohim tu shumë tasa me artikuj, faktikisht me perime. Ajo që sho dhe që nuk ka munguar gjatë tërë muajt Ramazanit është patligjanizim. Me siguri ato që se kushe mund të thëjnë pra patligjanizim. Edhe sot vendose që në gatuash patligjanizim. Edhe sot është pjesë, nuk është ushimi kryesor. Isha gjatë në dilemë që arë bëj, zakonisht ne e bëjmë një oris me mishpune, një sent, hajtë thash unë do të bëj se cila zonë e pregaditën ma mirë, se unë edhe nuk e gjetë atë arsyshme, va të regoj zonjave si bohat një asvej. Arit. Aha, shaj me gjithat do të bëjmë një tavë, s'kemi bohat tavë kohë gjatë. Kohë gjatë, po. Po edhe ne ta konsumojmë që këtu diçka pak ma, ori s'kemi bohat disa herë në Ramazan. Po, edhe në Bajram e te kaluar, a dim dhe njëherë kemi bërë edhe kovidime në Bajram. Po, oris, po nuk është problem nëse ka nevoj, bëjmë pak edhe oris. Pak për qef, po. Nuk do të bëjmë, do të bëjmë diçka tjetër. Kam një kombinim tjetër që aty i kam disa sende tjera, po do t'i lom letërije emisioni ashtu, sot besa si besë. Nuk në lagë, më thënë, edhe ditën e festës, edhe ditën e Bajramit, po. Nuk është që kjo është më shumë se një mish. Edhe një herë që këtu do të shfrytëzoj rastin, ti falenderohem publikisht, ka dhonë me të madhe. Kemi pas raste sociale, ndihma, sende, ande këndej, pa hezitim, pa kërgjë, sabit, halalt, koft, zotit i pranof krejt ato të mirat që i ke bo. Jo rastisht, do më thënë edhe muaj i bekuar është muaj i solidarizimit, po. Bëm një aksion, nuk duheshim tjetë pompoze, kështu, me pompozitet, po e banon pak si ma se gjithë, me uka, me krejt kanë qenë për, do me thonë, duar lirë, zoti vashtoftë.
Zoti vashtoft e vabegatoft, inshallah. Me që vetë muaj i shenjtë Ramazanit ishte të më thënë muaj i solidarizimit, muaj i paqës, njëkohësisht muaj kur neve të regojmë ato vlerat njërzore dhe dëmshmërinë që kemi nda njëri tjetrit, kështu që në përgjithësi falenderojmë të gjithë sponsorët për kontributin e tyre dhe njëkohësisht edhe sot që na përkrahë. Pra sot kryesor do tjetë mishi. Faktikisht, mishi po edhe në tavë. Kret, kret. Normal, me që pak ta përbërës sa sërsi që nuk shkon. Kret këto produktet, pra patligjonin e zi, me qëllim e kishim një vjetë, mendoj nuk ishte vjetë për para disa ditëve e mora e Grimcova, po të shofa do të hargjëm kret, se në basi do të bëjmë një tavë, a do t'in zone se vjetë sa me sa më kujtohet e stërmbusha, po këto zbresim poshtë, të kurën prej temperaturës ashtu, pra, së syngjeri, si syngjer, e të shkur jemi të patligjoni i zi, edhe njerë do të apeloj, konsumoni sa ma shumë të mirat e patligjoni të zi nuk kanë të treguar. Nuk është e zakonshme të ne, po do të bëhet me që u a ke vërë shprejnë që shikues gjatë gjithë tyre emisioneve, shpesh herë ke pas në recetën tënë dhe si përbërës patikani veci. O, shumë ishë ndeqëm, me qëllim mundohëm të va imponoj të vejmë disin në tryezat tona, në përdiqëmërin tonë, e këmë të regu një rrasë në Turqi, ka veti antikancerogjene, ka njimi të mira, nuk do të flasë më oma të e për patlicjanin e zime që po imponojnë me ashtu pra, sot është Bajram, duke e ditë, përsëritim, po. Edhe përsëri që, du më thënë, shif kjo tafë nuk bëhet pas asgjë, nuk e dush patlicjanin e zi e hekish, nuk e dush, shalë mund kanë bëmja të mungoj. Unë shqyqova në shpi resurset që i kisha zakonisht në vjeshtë, furnizohem mire dhe i venat frigoriferin edhe për ta ndim një të kam ishin shterë e du shumë bamjen këtu mungon vetëm edhe bamja për të bo ato që e kanë që i ftavën e din se pa bamjen nuk bohet po edhe në trek e ndehe është herët nuk ka dalë po nuk do në thosë se nuk bohet një tave mirë pra kush nuk e do në këpur dhe në mundet edhe ka pa këpur Po, me që ka solucion, pëlqit, pa patatet, pa karotat dhe domaten. Po me patligjon të zi bërë disi tjetër, përse dhe do të këthehem. Në pra sot, në këtë ditë të festës, ti ke vendosë që ti qerasë shikuesit me një loj recete, faktikisht një taf tradicionale në sashtë mund të aqëmajt. Ashtu, pra, ishte një vonë të tovarët e din, ato i gurmonët, tava teqe. I kishim një restoran Arabati Babateq, ishtë një restoran ku gravitonin klientela pak ma një kategorie naltë, nuk ishtë në një asi, po të kjo është receta originale, unë kisha mundësin për një kuzhinjerit vjetër. Të mësash? Ta marrë recetën, po gjithësësi, mos harrojmë furën. Me që të duhet edhe furën? Po, e tash unë personalisht për mu asë njerë nuk i ve patate. Atë pjesën e patateve jashtojmë me asi, po shkon, po, gjithësësi. Por me që jemi ende këtu, du me thënë, përsërit njëtit të persona, ndështë ashtë shijet varjojnë, kështu që është mirë që ke bërë përzgjedhjeve të patateve. Nuk bëj për veti këtu, bëj edhe shikuasit për atë, më për atë edhe patatet i... Sepse, du me thënë, u tregon edhe zgjidhje tjera, nëse eventualisht nuk kanë dhe një... Ka zgjidhje... Besoj që kjo tavë do delë pak më ndryshë se sa tavë atë avës, sepse dhe tavën e vete kemi ashtu pak më specifike. E, është pak... Edysh... Pak më ndryshë... Kure pash në shqim të parë, thash që këtë do t'a bli pa tjetër edhe me njëherë. Edhe qmimi nuk ishte mirë, e kemi prej vjetën duke që ose prej par vjetë e ruaj si sytë se tavat janë pak më... Më delikate, janë, po, dhe duan pak ma... A janë më delikate, zonja që i përdorin e din tavat e botës. Po, po. Po të lyhen njëherë me t'ly pak t'hynë në furë. Nuk do t'hymë në ato detajet. Kanë edhe ta specifikat e veta. Po, gjithse si që t'mos plasë. Patate, karotat, i grimcove dhe që e për të kanë gjerë, kemi këpurda, ato që se konsumim këpurda, në lirisht pa këpurda, po me këpurda bëhet ndryshe. Në e shishme është me këpurda dhe një pasisht, këpurda të përforcojnë edhe atë, po, vlerën u shqyese. Ne tashme në një grumbullova këtë, po do t'a marrë një emë. Desha që të temë
Ato të ndihmoj me një e në pak në të... Ashtu, që këtu do t'i për t'i përzirë këto gjithësine, do me thonë. Do t'i rëgjim që këto një herë, dhe t'kenë qasje shikuesit. Tani këto do i përzirësh. Ashtu, që këto i marim, që këto do t'i hodim drejtë, të transferim që këto. Po? Ta pastrojm këtë tele. Do me thonë, në kjo tepsia të deshtë në furë. Jo, jo, nuk do t'hijem furë. Tepsia po mundeni edhe të njëjtën ta bani nëse nuk keni tafë adekvate, mund bëhat edhe këtu. Qarën patigjanat e zi, vi, sipri. Ta shqepët janë në ratë. Edhe qepët nuk i grimcojmë imët. I lëm pak, në basi kërkon një kohë pak ma djatë, dhe sa ashtu pra ditë se si. Kështu që janë të mamë, e vajo më të si, dhe në që i preve të sopësa. Pra të dashur mi që juve mos hezitoni që neve do t'jemi bashkë edhe disa minuta këtu në punktin e kuzhinës, dhe pastaj kemi përgatitur edhe disa befasira për juve, sa e përket programit të Ramazanit. Neve ju shoqërojmë bashkë me njështrin në punktin e kuzhinës për të gatuar edhe për sot. Kështu që pasi keni përcjell disa firat, ose keni bërë disa vizita, është koha e drekës, apo? Po, gjithsesi. Ma për zonjat është pak si vonë. është pak si vonë, sepse është... Është po, nuk do në thosë se nesër, ditën e dytë, ditën e parë, bonja që bërë gjonë, nëse orisin një kosha pule, për nesër mund të shërbej si recetë, edhe dita e dytë është bajramë, s'ka asë një penges, i hudhim edhe që këto shifi kam përgjusmu kapurrat, dhe të bëhet një përzirje e mirë, qarë bëjmë, të zhvinë domatet, domatet si vjeti kemi për mashallah ja shifi qarja. Unë zakonisht... Preferon e dhe domatet? Jo, dimnit nuk uikit. Dimnit uikit duken si plastika ashtu. Po, si vjet kemi pas me siguri janë nga i kemi importu prej dikundi. Ndoj trektarët i kanë pru prej dikundi, vetëm janë cilësi shumë më të mirë. Shumë më të mirë, po. Vërejen të klepura. Domatet, zakonisht. Edhe këta të më thonë copëza mesatare i bërë. Po. Dhe gjithë këta të përës. Ashtu, pra. Kjo do të... E ka rolin do të... Këtë piqet do të zhduket. Nuk zhduket, po do të... Ashtu e ka, do me thonë, kjo... Qëtë role ka. Edhe gjithmonë, shifi marë shumë matë buta, kur jam parasit, ta lishonat lëngon e vetë, kopenin. Për shembul, ajo është e dobishme për organizmin. E njeri utë. Pa. E lunë rolin e një farë ndërmjetësuesit në mes këtyne perimeve. Ti hekim që këto. Tani edhe domate do i futosh në të njëtën... Po, po, krejt do t'hynë, do t'përzje. Ashtu pra. Edhe mishi do t'bëhet copsa dhe do t'futosh... Ashtu pra, po mund t'ma dha idejnë shift... Mishi? Gjo për mishin, po do t'i vend. Unë që t'ash? Po, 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 gjithë se si shif, ideje e mirë është. Ajo që është e mirë është, do t'a keni ma letë, ma ndej do t'a transferojmë. Në taf. Në taf. Po, kështu që ata fillojnë pak të zbuten, perimet nga temperatura e furës, dhe më mirë mund manipulohet pastaj edhe me mishin. Gjithë se si. Shkojmë neve me një shkëputje me që është procedura e njëtë, dhe me thë neve me domatët, pas të të kalemë pjesën tjetër, ku dhe shqit një po, një shqit enka, se si do të vazhdoj, dhe me thë me rëqetën më të qeqen, droni me nëtë.